Ergysa Razi, baba i tre fëmijëve dhe gruas së tij, të mbytur në ujrat e lumit Buna në Shkodër, do vijoj të qëndroj në burg. Gjyqtari i apelit Tiranë, Elona Mihali, ka vendosur të miratoj vendimin e gjykatës së Shkodrës, duke lënë në qeli Ergys Arrazin, me akuzën për veprën penale, shkatërrim të vetvrasjes dhe dhunës në familje. Arrazi kishte apeluar vendimin e gjykatës me shpresën e zbutjes së masës e sigurisë, për shkak se tashmë e gjithë familja e tij është shuar, si pasoj e mbytjes në lumë të gruas dhe fëmijëve. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në ditët e para të muajit maj 2024, që tronditi opinionin publik në vënd. Pas tre ditë shkërkime intensive në lumin Buna, policia gjeti trupin e Almës, 39 vjeç, dhe djalit të vogël 3 vjeç, ndërsa trupat e dy vajzave të mitura, 8 dhe 9 vjeç, u gjendën në ditët e para të muajit maj. 39 vjeçare dyshohet se hodhi fëmijët dhe më pas veten në lumin pas problematikave me bashkëshortin dhe depresionin. Policia arrestoi 3 ditë pas ngjarjes bashkëshortin Ergys Arrazi, pasi dyshohet se ka shkaktuar dhunë psikologjike dhe fizike ndaj bashkëshortes së tij. Çifti kishte probleme prej kohësh, ndërkohë që familjarët e Almës akuzojnë dhëndrin se kishte një lidhje paralele. Alma Arrazi u zhduk bashkë me tre fëmijët e saj në datën 4 maj, pas një kafeje me kunatën, duke i thënë se po shkonte në Durrës. Imazhet e fundit filmike të Alma Arrazit me tre fëmijët e mitur në urën e lumit Buna në Shkodër.